majoritet det är du vota pro, dhe me dy kundër, miratohet. Atëherë këtu mbyllet në votimet për sot. Miratohet edhe paketa edhe buxhetin parim. Ky ishte votimi projekt buxhetit për vitin e ardhshëm pas një diskutimi prej 16 orësh ku nuk munguan debatet mes palëve politike. Buxheti shqiptarëve mori 82 vota në parim, ndërkohë që ligjvënësit e opozitës preferuan të mos ta miratonin atë, duke u larguar nga salla. Miell Fufi ishte i vetmi deputet i opozitës i cili qëndroi në sallë dhe votoi pro buxhetit. Vota kundër tij erdhi nga deputetët Ben Blushi dhe Mimoza Hafizi. Por çfarë parashikon buxheti i ri? Edhe pse një vit elektoral, qeveria është treguar e kujdesshme në parashikimin e shifrave në mbledhjen e të ardhurave. Krahasuar me një vit më parë, pritet një rritje me 23 miliard lek. Vetëm nga paketa fiskale të ardhurat në buxhet do të shtohen 6.2 miliard lek. Duke nisur nga 1 janari 2017-ës, qytetarët do të paguajnë 13 lek më shumë për litër gazi të konsumuar me automjet. Po kështu ata që përdorin një mjet luksi me një vlerë mbi 5 milion lek do të taksohen më shumë. Luksi do të paguhet më tepër edhe për disa lloje cigaresh. Nga ana tjetër, paketa fiskale parashikon heqjen e taksës doganore për lëndën e parë për fasonat për qymyr gurin Cox. Do të ketë gjithashtu përgjysmim të rentës për mineralet metalore si dhe ulje të akcizës për duhanin e prodhuar në vend. Qeveria ka shtrënguar dorën në totalin e shpenzimeve të parashikuara për vitin e ardhshëm, me një rritje të llogaritur në vetëm 17 miliard lek, më shumë se 2016-a, edhe pse një vit zgjedhor. Por është treguar bujare me pjesën e fondeve që do të kalojnë për rritjen e pagave dhe pensioneve. Nga 467 miliard lek shpenzime të parashikuara në total, gjysma do të shkojë për rritjen e pagave, pensionet dhe kompensimin e pronarëve, ndërkohë që parat e llogaritura për investimet publike mbeten nën objektiv, në masën 5%. Të llogaritura në këtë mënyrë, qeveria synon të ulë borxhin publik dhe të nxisë rritjen ekonomike në 4%. Por ndryshe nga tri buxhetet e mëparshme të kësaj qeverie, të monitoruara nga FMN, pas përfundimit të marrëveshjes, arritja e objektivave për vitin e ardhshëm dhe mirë menaxhimi i buxhetit mbeten për tu parë.